Kosova dhe Serbia se si të gjenë rrugën e një marrëveshje përfundimtare, e cila një herë mirë do të jepte fund situatave të rrezikshme, të cilat mund të nxisin dhe fillimin e një lufte, sidomos në veri të vendit. Për këtë ngjecje të marrëveshjes, eksperti i sigurisë Hairullah Tërnava po kritikon ndërmjetësuesit dhe ndërkombëtarët. Ai thotë se edhe pas arritjes së marrëveshjes në Ohër, nuk ka realizim të asaj nga ana e Serbisë. Vučić disa herë ka thënë Haptas se kurrë s'kemi për ta njohur pavarësinë e Kosovës dhe antarësimin e saj në institucionet e tjera ndërkombëtare dhe në OKB. Prandaj, faktori ndërkombëtar kur i dëgjon këto fjalë të Vučićit, duhet të ndryshojë politikat ndaj Serbisë. A i shton se BE-ja me ndërmjetësimin e drejtanishëm nuk po arrin që të kurorëzoj qëllimin e tyre për njohje reciproke. Nga këto rrethana, rolin e ndërmjetësimit duhet ta merr Amerika dhe të ofrojë vendimet, merr ose lërë që këto bisedime të zgjasin, sa më shkurt dhe një herë për gjithmonë të vijnë deri tek pajtimi e pas kësaj këto vende të bashkangjiten shteteve të BE-s. Ai pohon se një plan i tillë do të ishte mundësia e fundit si ultimatum i liderëve të BE-s adresuar Prishtinës dhe Beogradit për të kalim të mospajtimeve të lidhur me arritjen e marrëveshjes finale. Kjo do të ishte test për seriozitetin e BE-s që ta detyrojnë Beogradin që ta pranojë dhe në shkruaj pa para kushte marrëveshjen e PAKO dhe të fillojë të zbatuari atë, derisa Prishtina është prerur e gatshme që pas aktit të nënshkrimit nga Serbia dhe të fillojë dhe procedurat për asociacionin në nivelin vetëm menaxhimit dhe administrimit nga ajo bashkësi e komunave me shumicë serbe, thotë Tërnava.